Në Valentini, festa e të dashuruarve që shumë prej nesh mund të kenë vështirësi për të gjetur dhuratën e duhur për partnerin apo partnerën e jetës. Dita e Shën Valentinit është padyshim dita më e ëmbël e vitit. Është një ditë e shënuar dhe mbushur me dashuri, kur dërgohen trëndafilat nga admirues, shkëmbehen dhurata mes çifteve dhe shijohen darka romantike në dritën e qirimve. Çiftet mendojnë për dhuratën speciale që do të dhurojnë këtë ditë, ku sigurisht bazuar në shijet e partnerit, përpiqen të bëjnë zgjedhjen e duhur, e për këtë fundit do të na ndihmoj Erisa Tërnava. Për rastin e festës së Shën Valentinit, më të shumë të kërkohen trëndafilat e kësh, për arsye që simbolizojnë dashurinë, po ka edhe trëndafilat e bardh, që e përfaqësojnë zakonisht për shprehjen e ndjenjave të personit. Po kemi edhe buqetat mikse që bëjmë me mini roze të bardha, të kuqe, po ashtu edhe ngjyrave të llojit të tjerave. Trëndafili kuq ose ngjyra e kuqe është gjithmonë atraktive për Shën Valentin dhe gjithmonë kena kërkesa të tyre. Të shtuar dozën e duhur të romanticitetit, dhurata të gjithnjë është mirë të shoqërohen me një tekst dashurie. E nëse nuk jeni të mirë në artin e të shprehurit, mjafton të shkruani të dua dhe ta vendosni mbi dhuratën e zgjedhur. Përveç buqetave, ka kërkesa të klientave dhe trëndafila të balsamum, çokolada, vena, po ashtu arusha dhe balona me helia. Ndërka zhdurimi i luleve për meshkujt është një tabu e cila ka filluar edhe të thyet së fundmi. Përveç djem që dhurojnë vajzave lule, kemi edhe vajza që ju dhurojnë partnera të tyre të trëndafila të bardh, tulipana, diçka që simbolizon pak ma gjyrë ka ana e meshkujve. Përveç rastit të Shën Valentinit, mendoj që edhe lulet duhet më dhuru edhe në ditën të përditshme, jo vetëm në raste speciale. Ne kemi edhe klienta që vetëm për qef mundën mi blje partnerit sot e partnerit të vetë. Ashtu si edhe lulet, ëmbëlsirat janë një nga dhurata standarde për Shën Valentin dhe asnjëherë jashtë mode. Një shport me çokolada të vogla me shije të ndryshme bashkë me një shishe vere e një dedikim. Ju sugjerojmë edhe kutia me çokoladë dhe me lule, pasi që është një ndër më të preferuarit të klientave kohën e fundit, dhe po ashtu mundem edhe të shtojmë edhe një kartolin dhe të shkruajmë me një tekst që dëshironi. Është dita e dashurisë dhe përkujdesjes, ditë në të cilën të dashuruarit i thonë njëri tjetrit të dua. Kur dashuria është pa kufi, e gjithë ajo që ka mund të jetosh vetëm në një ditë, nuk ka ndonjë domethënie të madhe.